Pati taki në të fetin e Durësit, si është situata në fillim betetar? Unë besoj se prefekti mund ta shpjegoj edhe më mirë, por mesazhi që unë dëshiroj të përcjell është për të ruajtur qetësinë, për të qenë të vëmendshëm në raport me mediat, me informacionet që jepen nga strukturat shtetërore dhe qeverisë qendrore dhe vendore, për të bashkëpunuar ngushtë me to, për të evidentuar pasojat e tronditjeve të deri tanishme dhe njëkohësisht për të ndjekur situatën me gatishmëri, po edhe me qetësi dhe me vëmendje maksimale. Unë u njoha nga prefekti dhe nga përfaqësuesi i shtabit të emergjencës për punën që ata po bëjnë në terren, koordinime edhe me strukturat qendrore, shtetërore dhe të qeverisë, edhe është e rëndësishme të evidentohet çdo dëmtim dhe të merren masa për të verifikuar pasojat që mund të kemi dhe për të ardhmen, sidomos drejtim të banesave apo të objekteve që mund të jenë dëmtuar dhe që mund të jenë problematike për akomodimin e qytetarëve. Zotë President, jeni në kushtet e një emergjence kombëtare në rasti konkret apo është e tepërt të ndasur? Po, mendoj që jemi në kushtet e një vigjilence të vazhdueshme dhe të përhershme, sepse jetojmë në një rajon problematik dhe është e rëndësishme gjithashtu të jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm me të gjithë vendet fqinje, përsa i takon shërbimeve sizmiologjike, në mënyrë që të jemi të përgatitur për çdo situatë. A ishte që parë që kemi shkene bërë kohë në parë situatë në Shqipëria, masat që ju kërë? Unë besoj se tani është koha për që në gjithmonë të vëmendshëm dhe është e rëndësishme që të punohet me një koordinim efikas nga të gjithë strukturat shtetërore dhe po kështu edhe bashkëpunim edhe të komunitetit me gjitha strukturat vendore edhe qendrore. Ky është mesazhi që më doja të përcjellja. Prefekti më thotë diçka më shumë për punën për Durrës. Si paraqitet situata në qarkun e Durrës? Situata në qarkun e Durrës paraqitet e qetë aktualisht, pas 3 tërmeteve njëra mbas tjetrës. Ne kryesisht nuk kemi dëmtime në njerëz. Ju shikoni gjithë dungën nga filluar nga presidenti, qeveria janë me masat plota, me një koordinim të jashtëzakonshëm me të tre bashkitë, bashkinë e Durrësit, bashkinë e Shijakut, bashkinë e Krujës, për të minimizuar sado pak edhe këtë lloj pasojash që ka tërmeti. Kemi pasoja të vogla, të cilat janë dëmtime në çarje të banesave, kryesisht janë shtoj, tre shtesa banesash që kemi në Durrës, kemi një shkollë e cila nga sipër ka rënë një mur i vogël pa probleme dhe banesa të vjetra kryesisht që kemi me plasaritje, me çarje dhe me tavane me gjërash. Dhe një shtëpi trekaçe në Shijak e cila është prekur nga tavani dhe çatia. Kryesisht këto gjëra. Aktualisht po vazhdojmë dhe po monitorojmë situatën, po kujdesemi me të gjitha institucionet për të qenë sa më të përgatitur për çdo rast dhe në të njëjtën kohë jemi në gatishmëri të plot me institucionet vendore dhe qendrore. Faleminderit.